WhatsApp-i edhe në disa nga pikat kryesore të fjalimit dhe mesazheve të Ramës. Ambasador, Pala Greke kishte kërkuar shtyrjen e këtij takimi për shkak të zgjedhjeve për në Parlamentin Europian, pra për zgjedhjet europarlamentare. Qeveria shqiptare nuk e pranoi. Kjo ishte një ndër kritikat e tjera që u bë takimit, sidomos nga Pala Greke. Ndoshta bën gabim se Rama, një nga qëllimet e takimit ishte që i shtriu dorën Mitsotakisit, duke i thënë që më pranon kështu si jam, njëri që më vërtet mund të thyej ato drejtat e njeriut, mund të kem një shtet që nuk përkon me standardet europiane, por ajo që ka rëndësi në marrëdhënia me dy vendeve është që ne duhet të shmangim këto diferenca. Prandaj, zgjidhim problemet, ambasador, jo diferencat. Jo, unë s'të ndërpreva, se fashë dhe kisha mund të bëja shumë komente që... Po bëj tani. Në debat, jo, debat, po mund t'i themi. Unë mendoj që ishte një çfaqje, tipi të Ramës, një njeri që nuk del dot nga propaganda ose nga demagogjia e tij, ka përdorur shpesh këto edhe në rastin me Kosovën, ato prerjet e tortave me flamur kombëtar, vitja e tyre skenari për cilat nga forma përgatitet shumë, edhe këtu ishte një takim që morën dhe u gëzuan si pjesëmarrës nga Shqipëria, nga administrata publike, jo pak, dhe për këtë janë të po me mira vetë, dhe këtu kemi dokumente edhe dëshmi nga njerës që ka qënë në takim, ashtu edhe si edhe Grek. Po pse, ju thoni propagandë, pse i duhet Ramës kjo? Duke patur parasysh ato nuk janë vota. Këto janë, kanë disa. Vota e emigrantëve nuk është akoma votë, nuk është elektorale. Nuk keni drejt, pyetja juaj qëndron, po puna është që një shtetar që ka 11 vjet në pushtet, pse si ka ngritur këto çështje? Pse na në diskutimet e para... I ka ngritur, sa profesor Gjurë? Po jo, ku i ka ngritur? Ka që nga gjenda Ramës, sa profesor? Me qeverin syrizë, në shportat, sa nga një nga tjetër që nuk udhëzonin të belëzonin për çështjen çame. A e dëgjuat fjallën qamëri aty? Në njerë? Jo. Tha, po si të reqja, si heqja e shpërngulja në verin e Greqisë që vajtën, po e përsërisin prap ato operacionet qesa. Shiko. Për të respektuar ato drojën tuaj. Për të respektuar drojën tuaj. Nare të flasim një, po prit. Prit. Se pikrisa njerë si juve e mbajnë atë në pushtet. Se po tishtë ti i mbanë, që nuk e mbajnë ti atë në pushtet. Ore, unë kam dialektikën time me Ramën. Po jo, ma nuk më duhet fare mua, unë po diskutoj atë. Ridigjohet dhe pasaj fort. Ridigjohet dhe pasaj jep komentin tonë si digjohet dhe unë. Për gjitha gjërat edhe për broçkullat që the. Edhe për ca gjërat tjera. Broçkullat unë? Po, edhe vajti kishte gjëra, kishte gjëra të cilat mund t'i shprej për para të gjitha... Me etik dhe estetik. Pikrish, mos më ndërë... Ja, estetikën e kemi. Jo, jo, mos më ndërë... Jo, jo, dakord, e kështë të debatit, estetikën e debatit. Shiko, ka mundësi të shprej të gjitha pak nëjësit që kishtë të dëshjeti. Êshtë një provokim për mendimin tim, por... E quajtë ndërëkët, provokim. Po, atë e quajtë... Edhe po e temë edhe unë edhe shumë kur ajo që ishte një provokim. Dhe këte e bëri për disa arsye. Së pari është situata e brëndshme, që është skandaloze. Një korupcion që po, jo korupcion endemik që ka zënë shoqërim, po këtu është vjedhje hapur, që nga Bashkia e Tiranës e në gjitha nivellet e qeverisë, gjërat që sot nuk mund të fshihen më. Edhe ai kërkonte që këtë ta kanalizonte duke bërë, ta shtuquajtur një veprim patriotik në Greqi, për të thënë atyre njerëzve adhedashës, njerëz mikpritës, të cilët në një farë mënyrë edhe i provokoj, sepse nuk ju dha atë që duaj. Ai udhëheqësi i cili nuk pranon që diaspora të votoj, pse vajtim në takim në diaspor, për të thënë atë retorikën se çfarë mungoj në zgjedhjet midis dy shteteve, pse nuk ka bërë ai një veprim kur qytetarët shqiptar janë prekur nga politikat e Greqisë, kur rada e makinave mund të blokohet atje, pse nuk ka bërë asnjë veprim, pse nuk ka ngritur çështjen e ligjit të luftës sot një antari i NATO-s, kur bën dhe bret në për Europë dhe bën lobbying për Vučićin që mos i vini sankcione për që nuk i jep sankcione e Rusisë. Pse nuk mbron çështjen kryesore që ky është një nonsens, një absurditet i grekëve. Këte ka drejtë kryeministri, mos bëj palavra aty me përpara shqiptarve. Së dyti, që është shumë e rëndësishme, është që janë shpenzuar dhe tepëruar
pare të taksa paguzve shqiptar dhe nuk dihet burimet, që gjithë ta njerës për 2 dit, 3 dit, administrata, bile kishte sot një qesharake, një nga drejtorët e institucioneve kryesore që thoshte, e po vajtëm atje, me qefë dhe vaqef thoshte, po vajtëm në quan. Skandal, janë video nga intervistimet, por, edhe po ta japë posi, ja ta japë tani. Mi kaloni. Ta kaloni se e shumë interesante ma për ta digjuar. Ma kaloni pa të vjarë në kaloni stafit, ose mund të kaloni stafit, i keni numrat të tyre dhe të shojnë për shfarë bërë fjallë. Okej, ndërkaj që vazhë të vatën, po, se dërri këthejme. Do me thënë jo, e duat të them një gjë, që ishte midis provokimin, ishte midis nevojës, që kishte Rama për dalë nga kjo impas politik që e ka në politikën e brëndshme, që i duhet kjo, dhe ishte sigurisht një kërkes, një zgjatje dore ndaj Mitsotakisit, më prano kështu si jam, sepse duhet kishte një gjë, shiko, u diskutua diçka shumë e rëndësishme atje. Një sekonda kuptoj se shikoj profesorin që në në qesh, pse profesor? Ta përmë debatë, se...